Jemi sërish së bashku në transmetim, do të flasim për ekonominë shqiptare, si pritet jetë ajo në muajt e ardhshëm, në kushtet e pandemisë së COVID-19, por edhe të jo pak problemeve që ka pasur për para kësaj pandemie. Unë kam në komunikim të drejtë për drejtë, zotin Zenel Hoxha, kreu i dhomës britanike të tregtisë. Për shëndetje, zoti Hoxha. Shëndetit e mirë, gjithashtu. Atëherë, e nisim fillimisht nga lajmi i cili u konfirmua, le të themi, sepse ishin, për hirë së vërtetës, ishin paralajmërime që ishin bërë më herët dhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar apo edhe organizmat të tjerë ndërkombëtar. Por ishte ministra Dena, e cila pak ditë më parë në seancën plenare ka pranuar se borxhi publik rritet në nivelin 80%. Është një periudhë e përkohshme sipas saj, por çfarë do të thotë kjo në fakt në ekonominë shqiptare? Kjo shifër pritej sigurisht nga të gjithë panorama që e qeverisjes aktuale, pra në 7 vitet e fundit, ku ka patur një rritje të investimeve publike përmes projekteve publike dhe private, dhe të cilat tashmë ato kanë marrë një revansh dhe nuk dihet se ku do të ndalen, edhe siç dihet ato janë në proces, një pjesë prej tyre në proces implementimi, por pa një oponencë të nevojshme përsa i përket vlerës së projektit, kostove të tyre në përgjithësi e tjerë. Gjë që është kontestuar jo vetëm nga opinioni i publik në përgjithësi, ekspertët, institucionet e biznesit, institucionet ndërkombëtare tashmë dolën në skenë dhe e fundit ishte Standard & Poor's, e cila konfirmoi që qeveria shqiptare tashmë ka arritur një deficit buxhetor në masën 80%, por ajo vazhdo të kontestohet si shifër, sepse mendohet që mund të ketë edhe borxhe të fshehura, të cilat do të dalin në muajt ose në javët në vijim. Ajo dhe institucionet të tjera, si që është Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore, kanë kundërshtuar këtë proces të pandalshëm, ose mund të them edhe maramendës në përsa i përket disa projekteve, pra janë kontestuar nga ato institucionet të cilat e kanë asistuar qeverinë shqiptare në gjatë gjithë qeverisjes 7 vjeçare pra të vendit tonë. Edhe Standard & Poor's, si e thashë më sipër, ka rikonfirmuar këtë deficit dhe sigurisht ka kontestuar projektet publike e private dhe pritet që ato pa tjetër të kenë efektin e tyre të mëtejshëm përsa i përket rëndimit të bugjetit shqiptar, pra deficitit bugjetor të Shqipërisë. Të gjitha këto në kushtet aktuale, ku Shqipëria po përjeton një gjendje të jashtëzakonshme për shkak të pandemisë, por edhe të dy tërmeteve të një pasjeshme, e rëndojnë edhe më shumë jetën e qytetarëve shqiptar dhe të bizneseve në veçanti, që janë themeli i zhvillimit ekonomik, të cilët janë ndodhen në situata të paparashikuara për ditët në vijim, jo më për muaj edhe më gjërë, dhe në këtë aspekt duhet të them që dhe asistenca nga qeveria shqiptare nuk ka qenë në nivelin e duhur, si për biznesit, por edhe për qytetarët në përgjithësi, dhe ajo që është premtuar pra në paketat të ndryshme që u premtuar gjatë kur nisi pandemia, mund të them që komuniteti biznesit nuk është prekur, pra dora e qeverisë nuk ka prekur tërë komunitetin e biznesit dhe si pas kërkesave dhe nevojeve që ato kanë në një situatë kaq alarmante. Të gjitha këto sigurisht që do të ndikojnë në kontekstin e përgjithshëm ekonomik të vendit tonë, do të bëjnë më të vështirë pra ditët në vijim për biznesin. A në gjendje, në situatat të tilla është sektori publik, pra qeveria, pra shteti që siguron rrugdaljen për jo vetëm për operatorët ekonomik, po për mbar popullin shqiptar në përgjithësi. Ne duhet të shtojmë pra institucioni, jo pra dhoma britanike e tregtisë, i është drejtuar qeverisë shqiptare me propozime të ndryshme sipas sektorëve përkatës, duke filluar që nga investitorët e huaj dhe se si duhet të mbahen dhe të ketë një situash të qëndrojnë në Shqipëri me investimet e tyre pra, dhe nuk bëhet fjalë në këtë situatë për shtimin e investitorëve të huaj, por të paktën të qëndrojnë ato që kemi në Shqipëri, por nga ana tjetër sektorët të tjerë, pra antarë të dhomës, siç është ai turizmit,
sektori i agropërpunimit, sektori i shërbimeve janë cënuar sigurisht nga krizat e njëpasnjëshme dhe sigurisht për të gjitha këto qeveria shqiptare duhet të sigurojë mbështetjen përkatëse dhe për këtë do të ishte e nevojshme atashimi të gjithë ekspertëve shqiptar, por edhe ata të huaj që kanë asistuar Shqipërinë në vite me synim nxjerrjen e një pakete mbështetëse për komunitetin e biznesit, e cila duhet patjetër të ketë një efekt të menjëhershëm, gjë e cila nuk ka ndodhur. Ne po ndjekim me vëmendje atë që ka bën Britania, pavarësisht se ajo është një ekonomi shumë më gjigande në raport me Shqipërinë, por po ashtu dhe vende që rrethojnë Shqipërinë kanë ndërmarrë masa interesante për daljen nga kriza, gjë që nuk po i shohim në Shqipëri. Ajo pra qeveritë që përmenda ose ato të rajonale, por edhe vendet të tjera të zhvilluara kanë marrë masat e duhura për mbështetjen e komunitetit të biznesit në përgjithësi me paketa të orientuara sipas sektorëve të ndryshëm, por përparësi kanë zënë ato që vazhdojnë të qëndrojnë pavarësisht nga pandemia, pra kanë punuar, pra biznese që kanë operuar, pra çka kanë bërë të mundur mbajtjen e fuqisë punëtore në këtë rast. Qeveritë përkatëse kanë orientuar mbështetjen e tyre, po ashtu janë marrë edhe masa të tjera lehtësuese sipas sektorëve, pra duke ofruar kredi dhe grante të ndryshme, pra bashkëpunimi me institucionet financiare bankare si të vendit, por dhe të huajt kanë qenë shumë më eficiente. Të njëjtën gjë duhet bëjë dhe qeveria shqiptare, duke siguruar një mbështetje më të madhe për komunitetin e biznesit. Sektorët që janë prekur më shumë, siç është turizmi, sektori agropërpunues, shërbimet e tjera siç janë transporti e të tjerë. Në vendet të ndryshme të zhvilluara dhe njëherë duhet i kthehem asaj, tashmë kanë dalë me projekte shumë interesante siç është ekonomia inovative, pra i është dhënë përparësi shumë sektorëve ku krijohet mundësia për të gjeneruar më shumë vende pune, ku është mundësia që të ketë gjenerim të ardhurave më shpejt se sa sektorët tradicional. Pra, gjithashtu e është dhënë përparësi sektorëve që drejtohen nga zonjat, pra nga gratë, sektorët që punësojnë të rinjt dhe është sigurisht që shtetet përkatëse kanë investuar, gjë të cilën nuk po e shohim në vendin tonë. E qartë, për para se t'ju pyes që pse nuk po merren këto masa, në këndë vështrimin tuaj si e keni lizuar në komunikimin me qeverinë shqiptare, dua t'ju pyes lidhur me shifrat, nëse ka të tilla për largim të investitorve të huaj, sigurisht duke ju referuar veçanërisht dhomës tuaj, dhomës ju përfaqësoni, nga vendi ynë, pra veçanërisht për gjatë javëve të fundit. Duhet të shtoj se ne kemi qenë në një pozitë shumë komode, pra flas si dhomë britanike, por edhe Britania në vetvete për sa i përket investimeve në Shqipëri, për shkak të projektit TAP që dihet, ku operatori kryesor pra në këtë projekt ishte British Petroleum. Dihet tashmë nga të gjithë që ky projekt është drejt finalizimit, por megjithatë Shqipëria kishte mundësi që të krijonte alternativa të reja për këtë gjigant ndërkombëtar, për arsye se vendi ynë, siç dihet, është i pasur në burimet natyrore siç është nafta, siç është gazi, dhe duhet shtoj që Britania ka shprehur një interes për këto dy sektorë. Duhet shtoj që përveç British Petroleum që është aktualisht në vendin tonë prej 25 vjetësh, pra duke operuar në një masë më të vogël, por ishte një oportuniteti jashtëzakonshëm prezenca e saj në këto 4-5 vitet e fundit, po ashtu edhe British Gas pati ka shprehur interes dhe vite më parë erdhi në Shqipëri dhe përmes dhomës sigurisht komunikoi me institucionet shqiptare për të parë gjendjen e gazit natyror, se si mund të menaxhohet, si mund të nxirret, por edhe si mund të importohet gaz, që ato i thonë shale gas, me fjalë për depozitimin e gazit natyror, ku Shqipëria i ka të gjitha kushtet. Duhet të theksoj që në këtë situatë, me gjithë interesimin e madh që ka patur nga Britania e Madhe, sidomos në sektorin energjetik, pra të rinovushëm, siç është ai solar, por dhe ai ujor gjithashtu, puna jonë ka qenë përqendruar në këto 3-4 vitet e fundit, dhe për këtë janë mbajtur disa
forume ekonomike në Londër, por edhe në vendin ton. Kanë ardhur ekspertë nga Britania ku janë takuar dhe me aktorët relevantë në vendin ton, por duhet të shtoj që ky projekt kaloi në mënyrë të pa njohur, siç ishte rasti i dy biznesmenëve indian që morën atë pra patën se të është pjesëmarrjen e parë dhe e cila u kontestua për shkak të statusit të tyre të panjohur, pra, sidomos nga qeveria përkatëse, pra nga vinin ata, India e tjerë, pastaj siç dihet edhe në nënshkrimin e marrëveshjes fundit me kompaninë franceze, por Shqipëria i ka të gjitha mundësitë që ta zgjerojë edhe më tek këtë sektor. Prandaj ne nuk të miqemi pa, premton Britania, klima e biznesit këtu në këto kushte ku jemi, a premton? Po, siç dihet në kulmin e pandemisë u nënshkrua marrëveshja me francezët. Kështu që në këtë aspekt nuk mendoj që mund të ishte ndonjë pengesë situata aktuale, sepse është një sektor krejt interesant, pra dhe independent nga çfarëdo lloj krize aktuale, kështu që do të ishte e udhës që edhe britanikët të ishin pjesëmarrës në investim në këtë sektor kaq të rëndësishëm për ekonominë shqiptare dhe atë energjetik në veçantë. E qartë, masat që ju përmendët, që i keni kërkuar që të ndërmeren nga qeveria shqiptare, keni kërkuar disa herë, kemi komunikuar edhe së bashku në këtë studio. Pse nuk po merren? Nuk po merren nga mungesa e një strategjie, nga mungesa e mundësive, pra le themi, për të ndërmarrë këto masa në kushtet ku ndodhet ekonomia shqiptare apo çfarë? Më lejoni të theksoj që Shqipëria vazhdon të bashkëjetojë me një kaos pra të përgjithshëm dhe këtë e kemi theksuar edhe së bashku, por edhe në hapësira të tjera mediatike, pra dihet që Shqipërisë përsëri vazhdon të mungojë strategjia e zhvillimit të vendit tonë pra afatgjatë, edhe kjo qeveri e radhës përsëri nuk arriti që ta bëjë të hartojë një gjë të tillë. Jam pra si duhesh i pesmatuar nga eksperjenca ime prej 3 dekadash në vendin tonë në role të ndryshme në shërbim të komunitetit të biznesit, ku fatkeqësisht vazhdon që qeveria të konsolidoj monopolet dhe jo të funksionoj gara e ndeshme në të gjithë sektorët ekonomisë dhe në të gjithë aspektet e jetës e vendit ton, po t'i referohemi që nga nevoja më elementare qytetarit edhe deri në nivelin makro. Pra, një aspekt tjetër është edhe politika retorike e ditës që vazhdon të dominoj në Shqipëri, aktualisht si dihet nga të gjithë ne, politika shqiptare është përqendruar në probleme që janë komplet jashtë dhe të pa lidhura me situatën kaq të rëndë që po përjeton vendi ynë. Pra politika e ditës sigurisht që ka një efekt jashtëzakonshëm në të gjithë aspektin e jetës së qytetarëve të vendit tonë dhe të komunitetit të biznesit në përgjithësi. Situata të tilla kanë konsoliduar më tej monopolet, situata të tilla kanë krijuar më shumë probleme për të gjithë ata që nuk e kanë suportin politik. Dhe kjo është një problem shumë i madh dhe kjo sigurisht që ka efektet e veta negative si për sa i përket pjesëmarrjes më të gjerë të investitorëve të huaj, por edhe të zhvillimit ekonomik në përgjithësi edhe nga operatorët lokal në përgjithësi. Pra pak më herët se sa të fillonim këtë komunikim së bashku, unë pata kontakt me një nga antarët të dhomës britanike që funksionon si agropërpunues dhe është mjaft i suksesshëm me gjithë sakrificat e panumër të ti, i cili thot që konkretisht AZBR-ja nuk funksionon korrektësisht me fermerët dhe me ata që janë në gjendje që të sillin një eficiencë të investimit dhe që mund të bëhen nga grante të ndryshme dhe në format të tjera që duhet i marrin në fermerët. Dhe kjo është vërtet jashtë zakonisht shqetësuese, sepse si që dihet tashmë po vjen në vjeshta, sektori agropërpunimit ka nevojë për produktin i cili jam dyshues nëse do të jetë i vlefshëm për përpunuesit apo jo. Por problemi tjetër më madhor është që ky sektor ka strategjik duhet të suportohej që në fillim nga shteti shqiptar, sepse meqense ne kemi të gjitha mundësitë për të prodhuar pothuajse gjithçka ushqimore në vendin ton, duhet të shtoj se ky vit mund të krijojë probleme për sa i përket rezerveve ushqimore,
të cilat pasaj do të kenë një efekt të zinxhirë. E qartë, duke u ndalur edhe njëherë tek raporti Standard & Poor's, i cili paralajmëron uljen e renditjes nëse borxhi publik vijon në rritjen dhe materializohen detyrimet e PPP-ve, përpara kësaj do dua të lexoj një pjesë nga ky tekst, kur thuhet që ne mund të ulim renditjen gjatë vitit të ardhshëm në rast se në të kundërt të prishmërive tona, financimi i deficitit të jashtëm bëhet më pak i sigurt duke ushtruar presion mbi rezervat. Ne do të ulim gjithashtu renditjen nëse stoku i borxhit qeveritar vazhdon rritjen për shkak ose të deficitit më të lartë fiskal ose të materializimit të detyrimeve nga partneritetet publike private. Çfarë efekti ka nëse ndodh kjo? Nëse ndodh kjo ulje në renditje, pra. Mendoj që Standard & Poor's, një organizat tashmë e njohur nga të gjithë pra për vlerësime që i bën vendeve të ndryshme që marrin grante ose kredi nga institucionet mirë njohura ndërkombëtare dhe sigurisht që ata janë të detyruar që të monitorojnë këto vende dhe në rast konkret edhe vendin tonë. Këto janë një paralajmërime të mbështetura në atë performancë që ka ndodhur deri tani. Siç e tham më herët, Shqipëria tashmë po jep një shembull shumë specifik për sa i përket garantimit të projekteve publike e private, që unë jam prej gati 30 vjeç në Britaninë e Madhe, janë dhënë projekte të tilla në mënyrë sporadike, por ka patur sigurisht edhe probleme me ta, dhe kur flasim për Britaninë, imagjino për Shqipërinë, pra. Për shkak të mungesës së financimit të premtuar nga marrëveshja që bëhet me kompani që marrin përsipër implementimin e këtyre projekteve, sigurisht që këto do të krijojnë probleme të mëdhenjshme për sa i përket deficitit buxhetor. Dhe sigurisht pastaj edhe mungesa e realizimit të tyre. Dihet që në kriza të mëdha siç është kjo që po kalon bota mbar, por në veçantë ne po flasim për Shqipërinë, dalja në skenë me investime publike është një rrugëzgjidhje ose në momentet caktuara kyçe ndoshta dhe e vetmja, pra. Dalja në skenë me të gjithë energjinë vetë e shtetit. Dhe Shqipëria duhet ta bënte këtë në mënyrë shumë më të studiuar dhe duke siguruar më parë mbështetjen për ata sektor që kthejnë atë që ti do të investosh në ta. Dhe ky është një problem shumë i madh, pra PPP-t nuk janë dhënë në sektor eficient, një pjesë e madhe prej tyre. Dhe kjo patjetër që do të ketë pasojat e veta. Prandaj dhe ekspertët e Standard & Poor's me të drejtë e parashikojnë një gjë të tillë në muajt në vijim dhe fatkeqësisht do të ndodhë që Shqipëria sigurisht që do të ullet në rating, sepse dihet që kjo kriz nuk dihet se sa do të zgjas, dhe shohim edhe mënyrën se si po menagjohet edhe sistemi fiskal në Shqipëri, me gjithë ndërhyre që është bërë në paketën fiskale, përsa i përket biznesit të vogël, pra si që janë bënë ato limitet, përsa i përket taksës për të fitimin dhe të vëshës, po. Sigurisht që opinioni vin ka qënë që komuniteti biznesit duhet të trajtohet në mënyrë të barabartë, jo në mënyrë të orientuar e të targetuar, me fjallë, e pare pra. Duhet një paket fiskale eficiente që t'ju shërbejë të gjithëve. Kjo paket fiskale duhet të shoqërohet me një transparencë të plotë, me qëllim që të parandalohen monopolet, me qëllim që të mos ndëshkohen ata që janë të aftë për të operuar në treg, që fatkeqësisht kjo po ndodh në masë të gjërë, dhe prandaj dhe ekonomia shqiptare është me handikape të mëdha, sepse si është artikuluar dhe nga kolegë të tjerë edhe në rastet të tjera, shumica e fondeve e granteve po shkon atje ku ata nuk janë në gjendje që t'i përpunojnë, pra në mënyrë eficiente. Dhe ata që kanë nisur biznesin në vite, në dekada, është e pa mundë që të marrin mbështetjen e nevojshme. Pra ndaj thash, sigurisht që paketa fiskale meriton që duhet pa tjetër të ketë një rishikim të saj, e mira është që të ketë një konsensus politika jo, me qëllim që mos ketë ndryshime frekuente, dihet që vitin e ardhshëm do t'jenë zgjedhjet parlamentare, mund të ndodhë dhe rotacioni politik, dhe sigurisht çdo forcë politike vjen me një program të caktuar ekonomik, ku në qendër është paketa fiskale, manipulimi me atë në shërbim të votës e tjera,
Shqipëria nuk ka nevojë për ndryshimet frekuente, pra si shka ndodhur, të cilat ka një efekt jashtëzakonshëm negativ në performancën e biznesit, të sektorëve të ndryshëm. Pra ndaj edhe këtu duhet të përqëndrohet vëmendja me qëllim që edhe qeveria shqiptare të jetë në gjendje që të menaxhojë deficitin buxhetor, por ai nuk mund të menaxhohet dhe nuk mund të fillojë të zbresë në qoftë se nuk do të jetë suporti i nevojshëm për komunitetin e biznesit përmes hartimit të politikave suportuese ndaj tij. Aq më tepër tani në kushtet e pandemisë, siç thash, duhet patjetër që të merren masa të menjëhershme për mbështetjen atyre sektorëve që janë dëmtuar në mënyrë të jashtëzakonshme, siç është ai turizmit, siç përmendëm edhe sektori agropërpunues, sektori transportit, i shërbimeve të tjera e më radhë. Duhet patjetër që gjithë vëmendja të përqendrohet me synim daljen nga kjo krizë të këtyre sektorëve, sepse në fund të gjithë aktorë ndojnë tek qytetarët shqiptarë dhe përpasoj mund të bëhen burime për krizat të tjera, të cilat dihet që goditjen e parë dhe më të fuqishme e merr komuniteti i biznesit pas çdo krize, qofta e politike, qofta e ekonomike, e thelluar e tjerë. E qartë. Zoti Hoxha, nëse do të kishte një anulim të kontratave të koncesionit, kontratave të partneritetit publik-privat, çfarë efekti do të kishte kjo në ekonominë e vendit? A do të kishte kjo dhe të tjera kosto? Kujtojmë këtu një rast të ngjashëm që nuk ka qenë një rast i kontratave të partneritetit publik-privat, por i ngjashëm përsa i përket kostove në arbitrazh, e kam fjalën këtu për rastin Beketi. Pra do të kishte kosto anulimi këtyre kontratave koncesionare, përkundër një efekti pozitiv që do të pritej nga gjithë ata që e kërkojnë prej kohësh këtë anulim. E përmendëm edhe më herët që Standard & Poor's theksuan që deficiti buxhetor i shtetit shqiptar është në masën 80%. Nga ana tjetër, po artikulohet që ka dhe borxhe të tjera të fshehura. Dhe në këtë slot, pra në këtë aspekt futen edhe këto që përmendët ju, siç është rasti materializimit detyrimeve. Jam i sigurt se të gjithë ata që kanë marrë përsipër implementimin e këtyre projekteve kanë juristët e tyre dhe kanë qenë në gjendje që të investojnë në mas të jashtëzakonshme për sa i përket anës legale. Dhe ajo që duhet të them është që marveshja nga ana e tyre duhet jetë kopsitur dhe për çfarë do lloj lëvizje që mund të ndodhë nga shteti shqiptar, të parë që do të penalizohen do të jenë taksa paguesit shqiptar, ashtu siç ndodhi me rastin në Begeti. Shqipëria është e dalluar për raste të tilla, pra duke qenë si thuaç duke shkelur në mënyrë flagrante marveshje të ndryshme në mënyrë arbitrare të stimuluara nga politika e ditës së tjerë. Sigurisht që nuk do të dëshiroja që qeveria shqiptare dhe Shqipëria në përgjithësi të njihet si besprer, mund të them, në gjuhën popullore, pra për sa i përket marrëveshjeve. Ajo tregon seriozitetin e një vendi dhe ne vuajm shumë, ne që synojmë sjelljen e investitorëve në Shqipëri, vuajm shumë në qoftë Shqipëria do të ketë një opinion të tillë ndërkombëtar, siç ka nisur që ta ketë. Prandaj do të ishte e mirë që qeveria shqiptare dhe Shqipëria në përgjithësi dhe qeveritë e ardhshme të mendohen mirë përpara se sa të ndërmarrin hapa të tillë, sepse dihet që asgjë nuk del jashtë xhepeve të tyre, por ato dalin vetëm nga ato të qytetarëve shqiptar. Ju personalisht jeni për anulim të koncesioneve apo kundër anulimit të koncesioneve, për të qenë pak më i drejtë për drejtë? Unë e tha pothuajse në mënyrë direkte dhe indirekte e dhash përgjigjen time. Jam i sigurt që çdo lëvizje e këtyre marrëveshjeve do të ketë pasoja për sa i përket taksa paguesve shqiptar, sepse jam i sigurt që ato janë të kopësitura mirë, pra si marrëveshje nga ana e tyre e operatorëve ekonomik, pra që do të implementojnë ata. Ajo që do të shtoj unë është që qeveria shqiptare duhet të orientojë gjithë vëmendjen te komuniteti i biznesit në Shqipëri për të siguruar ringjalljen e ekonomisë shqiptare. Dhe siç dihet thash, masa paraprake është paketa fiskale, është përdorimi të gjithë suportit ndërkombëtar që po vjen nga institucionet financiare në këtë kohë krize, siç është suporti që u dha nga Bashkimi Evropian, Banka Botërore, berzhe të tjera për sa i përket pasojave të tërmetit, po ashtu edhe për rastin e pandemisë, pra mbështetja ishte bujare nga shumë vende të ndryshme nga të botës, dhe ajo që duhet ndodhë është që këto të menaxhohen sa më mirë dhe të shkojnë tek ata që janë në hall,
por tek ata që janë në gjendjet që të rikthejnë atë suport që jepet në këto kushte kaq të vështira pra për biznes. Ato sektore ekzistojnë, prandaj është e mira që të hartohen plane reale, pra mbështetëse korrekte, duke shmangur siç tashmë dihet që është bërë gangren, pra monopolizimin, politizimin e akteve të tilla pra në suport të komunitetit të biznesit. E qartë, zoti Hoxha, ju falenderoj për analizën tuaj. Faleminderit juve.